zip, tas ir niezip, šofit mato formemu, atei kam čia ant diodį makuo. O nes, nes išydai sikyčia paston diška dynės atornai, atei modifikų vetio. Ei, džioji per tą katą, katą reikia reikti džioji kodžiarį. Džiupa, ok, čia džiupa, adipsas dumet formą. Sepse jie buvo šume bajatšme. Unškui, rakyčia šiaip puntuje tam mūsų mermamų, sunt kam šišošit, kam tam, ty vardar, flas mi fem run, kjo mësulet mu me telefon, në djeni që të bo, ishi të lone. Kur ishi së të sule, ti do vazhdosh, dhe nuk do shkruash me asni, se po e mora vesh unë, e di veti. Këpe, për të bëj blok nga kjo kike. Bëj blok i më ka se gëllon së në për falto. Filej me dhe ta kesh vështirë me mharu, nja dy aftë e para. Jo, një mujnë e parë dhe ta kesh shumë vështirë. Këti nga s'pilej, jam shumë të tu. Një mujë e pak, një mujë, dy mujë, atë e do mharojsh komplet. Ke për thënë vaj i kari një njësët, ke për thënë, alo, Flori, ke për thënë dhe. A di që bërë? A kam shoshe të ato. Po dalë si qarë i vetë me shme e dhe Dionisit. Jo, se gjithë, a kam shoshe. Shikoti qa po thota i live, më ka thënë mua ki të do. Ok, që, ok, që, a kam fajon se rritu të thënë ty, unë do si shoshe ty? Kam gjanë, a kupte, jes, jes, kam gjanë në kite, je lezeqme. Se pranoj dhe të realitetin, ashtu si shti nuk e pranoj do të kur unë palove më këshurin të endë. Shë, që sa budalë, njësa pra mone, sa për të. E disa i mirë ishte? O zotë ma s'il dhe njërë. Për i lumë kare, për të që pa si më, për i lumë paja kare, më, për sa këshurin e mërë. Dionis, qa po për? Mirë, dil, dil, horizont, dil, dil, po flasure. Më zë më gëndërshto mua di. Ajtë ki që ka që kisha unë, urej ti esh mirë. Edhe të lu dhe më sërë të bërë story se ke për të fleqë vetën da në rëmë. Pse thaj njerëzit që nësa ta obsesionua është mas djenisit, ne anena, së më rëjë dhe të ato. Më sërë i kërë. Djenis, po pëse më dhejë të mua këshu? Pëse, pëse më bërë të të mua? Po të të lëmë kitë, si së më le rahat, nuk më le rahat, mi bje telefonit, mi në të sekundë. Bje u sajës, dhe i sa të vdes, e ti e tjesh tjesh të bëj blok, bro, po të bëj blok, s'ke ku me më shka flok. Po të bëj blok, i prap të kitë që do vesti, pëse ku do darosh kitë. Po më bëna be, kitë, më bëna be. Je më në ha mutin shumë ti, po, që do bëndë, në ne? Ere, nëna, ime, për rejtë tjesh mirë, edhe në hapën e dje kitët, dhe mundohem gjene kitët tjetër. Okej, gjithë.